Bashku në studio drejt për së drejti për vjuar me të tjera informacione dhe zhvillime. Do të ndalemi në këtë çaste me çështjen e Edison Memolles, bashkiakut socialist i cili po hetohet edhe për pastrim parash. Përveç korrupsionit zgjedhor ku ka përfunduar në gjykat çështja ndaj tij pas denoncimit të bërë në emisionin Piranjat në Suri Televizion ndaj Memolles ka nisur hetim edhe për shpërdorim të tyre muaj më parë me dyshimet se ka abuzuar me fondet e rindërtimit. Për më shumë detaj do të lidhem menjëherë në këtë çaste me kolegun Fatjon Xhiren për informacione më të detajuara. Fation, mirë mëngjes, përshëndes. Të përshëndes Eneda, një dosje dhe material hetimor i mburitur nga Italia në gjuhën italiane, tepër voluminoz bën me dije burime pranë SPAK, kanë gjallur dyshime dhe ndërkohë kanë nisur veprimet hetimore konkrete sa i takon një çështje tjetër në ngarkim të Edison Memolles. Për të sillë në vëmendje, çështja ndaj tij e parë regjistruar në autoritetet e drejtësisë shqiptare ka të bëjë me korrupsionin zgjedhor pas denoncimit ekskluziv që u dha në Syri Televizion për zgjedhjet e pjesme lokale ku ai kandidonte për kreun e bashkisë Rogozhinës, duke ndërhyrë atë punonjës shtetëror dhe korporata energjetike e OSHE-s sa i takon mos ndëshkimit të debitorëve në favor të votës që do të jepnin qytetarët ndaj tij. Kjo çështje ndodhet në gjykatën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ku vjen gjykimi ndaj kryebashkiakut socialist, ndërkohë bashkë me të dhe paralelisht disa muaj më parë nisën edhe hetimet ndaj Memolles nga një prokuror tjetër sa i takon veprës penale të shpërdorimit të detyrës me dyshimet se kishte abuzuar me fondet e rindërtimit pas tërmetit të nëntorit të 2019-ës. E paralelisht me këto zhvillime dhe hetime që u kryen nga SPAK, doli në pa edhe një material i mbërritur nga shteti italian, në të cilin përveç të tjerave autoritetet homologe shqiptare ishin vënë në ndjekje të një transferte të dyshim parash prej 1 milion eurosh, transfer të cila dyshohet të jetë bërë nga një grup kriminal në shtetin italian që vepronte në trafikun e lëndëve narkotike, ku është i përfshirë sipas burimeve edhe një familjar i kryebashkiakut socialist Edison Memolles. Parate përfituara nga aktiviteti kriminal, një pjesë e tyre dyshohet se pastroheshin përmes investimeve dhe bizneseve, pikërisht në rrethin familjar të Memolles në Rogozhin, por jo vetëm. Lidhur me këto dyshime të arsyeshme, paralelisht me regjistrimin e procedimit penal për shpërdorim detyre sa i takon procesit të rindërtimit dhe abuzimit të dyshuar me fondet e menaxhuara nga kryebashkiaku socialist, janë duke u kryer veprime edhe sa i takon materialeve të ardhura nga Italia, një dosje voluminoze e cila është në gjuhën italiane dhe që sipas burimeve mjaft të besueshme pranë organit të akuzës bën me dije se aktualisht ndodhen në fazën e përkthimeve. Ndërkohë nga ana tjetër, të njëjtat burime theksojnë se Prokuroria kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka nisur edhe një letër porosi ndaj autoriteteve italiane për të saktësuar pozicionin dhe rolet përkatëse të antarëve të grupit kriminal në Itali, ndërkohë që kërkohen të dhëna për të ditur aktivitetin e tyre, origjinën e parave dhe informacionet që ata kanë lidhur me mundësinë e pastrimit të parave. Siç e theksova pak më herët, një shumë prej rreth 1 milion eurosh e dyshuar e përfituar nga aktiviteti kriminal dhe që mund të kishte destinacion pastrimin e kësaj shume përmes investimeve në Shqipëri, kanë ndezur edhe dritën e kuqe të alarmit të autoriteteve italiane, të cilat kanë zbërthyer edhe përfshirjen e familjarëve të kryebashkiakut socialist në aktivitetin e narkotikëve. Ndërkohë që nga ana tjetër vijojnë veprimet hetimore ku bëhet me dije se prokuria speciale SPAK pjesën dërmuese të këtyre materialeve sa i takon hetimeve që po kryen për pastrim parash janë duke ju referuar të dhënave që janë vënë në dispozicion dhe pritet përmes letër porosisë të vijë në dispozicion nga autoritetet italiane dhe SPAK është duke kryer vetëm fazën e verifikimeve dhe nëse do të konstatojë element të konsumimit të veprës penale nuk përjashtohet mundësia që në vijim Memolles i shtohet edhe një tjetër akuzë përveç asaj e shpërdorimit të detyrës e më parë nga prokurori Edvin Kondili akuza e korrupsionit zgjedhor, çështja e cila ndodhet në gjykat, hetimet e drejtuara nga prokurori Elvin Gogaj nga ana tjetër, pritet të kenë surpriza sa i takon këtij personazhi i cili duhet theksuar që pavarësisht se është i pandehur në lidhje me korrupsionin zgjedhor, vjen prej kohësh të ushtrojë edhe detyrën e kryebashkiakut Rogozhinës.
E për ta përmbyllur, Edison Memolla ra në papajtueshmëri me ligjin dhe strukturën e posaçme në zgjedhjet e pjesëme vendore që u organizuan në Rrogozhin, ku ai rezultoi edhe fitues, kishte kontakte që u transmetuan ekskluzivisht në syri televizion. Sa i takon ndërhyrjeve të Edison Memollës tek zyrtar të OSHE-s lokale dhe punonjës të saj që të mos ndërprisin rrymën elektrike për disa familje, të cilat ai kishte bindur t'ju jepte votën në këmbim të pezullimit të debive ose ndërhyrjeve të tij për të shtyrë afatet e shlyerjes së tyre, një pjesë të cilave, siç rezultoi edhe nga bisedat e transmetuara më herët nga syri televizion, nga e cila pati indicin kryesore dhe regjistrimi i procedimit penal, një pjesë të tyre faturave edhe u paguën nga vetë kryebashkiaku, çështje për të cilën ai është në gjykim në gjykatën e shkallës së parë për korrupsionin dhe krimin organizuar me prokuror që kanë ndjekur hetimet Edvin Gondili. Ndërkohë që çështja tjetër që u regjistrua dhe nisi edhe hetimi ndaj Memollës kishte bënte me fondet e rindërtimit të menaxhuara nga bashkia e Rrogozhinës dhe kryetari i saj të dyshuara edhe për veprime abuzive me këto para. E paralelisht erdhi edhe materiali nga pala italiane që ka vënë në lëvizje prokurorin speciale për të hetuar lidhur me veprën penale të pastrimit të parave, para të cilat ka dyshime mjaft të forta se kishin origjinë nga aktiviteti kriminal në Itali dhe mes të cilëve edhe familjarë shumë të afërt. Pra qëndrojmë këtu, Fation, bëhet fjalë pikërisht për xhaxhajin e kryebashkiakut Edison Memolla, që është pjesë e kësaj dosje voluminoze që ka mbërritur tashmë nga shteti italian. Konkretisht dyshohet që mund të ketë patur një tentativë ndoshta për pastrimin e parave të xhaxhajit të tij nga Edison Memolla nëpërmjet shpërdorimit të detyrës dhe tenderave të dhënë. Në fakt, në qytetin e Rrogozhinës, por jo vetëm, Memolla dhe familjarët e tij, përfshirë edhe xhaxhajin, kanë disa aktivitete në fushën e biznesit, shërbimeve apo sektor të tjerë. Nga ana tjetër, janë biznese që pritet së shpejti, pavarësisht se nuk e kemi të konfirmuar nëse kanë nisur apo jo, por nuk përjashtohet mundësia dhe gjitha gjasat janë që të kalojnë në filtr, duke qenë se vepra penale për cilën po hetohet ajo e pastrimit të parave përfshin edhe verifikimin e pasurive, burimin e të ardhurave nga të cilat janë krijuar dhe ai justifikojnë ato. Nga ana tjetër, ai që njihet edhe si Xhaxha Memolla në rreshtin e trafikantëve në Itali është pjesë e kësaj dosje të përcjell nga autoritetet italiane dhe siç e theksova prokuria speciale është duke kryer vetëm verifikime përmes letër porosive, por edhe përkthimit të një dosje voluminoze sa i takon këtij grupi kriminal ku nuk përjashtohet mundësia të ketë edhe emra big trafikantësh të lëndëve narkotike në shtetin italian dhe në Europë. Shumë qartë. Mirë Fation, falenderoj shumë për gjitha këto informacione që na bërcolla. Faleminderit juve.